unë sot jap këtë paralajmërim e Tiranës. Prano qeverinë teknike si kushtit gjitha kushteve për zgjedhjet barabarta dhe të shkojmë në zgjedhjet përgjithshme. Shkruar nga Bedri Islami. Një javë më parë, përmes një entuziazmi të madh, Partia Demokratike organizoi protestën e saj, të cilën duke e konsideruar të jashtëzakonshme, kërkoi ta sillte mesazhin se pas saj befas në Shqipëri do të ndoste përmbysja e pushtetit, ose të paktën qeveria së Majtës do të detyrohej të bënte lëshimet e mëdha, që pa tjetër do e dërgonin opozitën në pushtet. Një javë më pas, veç kërkesës e ditur tashmë për zgjedhjet e lira, është shtuar dhe ajo e krijimit të një qeverie teknike, kësaj radhe pas shefin e tanishëm të qeverisë, si pas një gjysmë shembulli të marrëveshjes së panjohur Rama Basha, e mbi të gjitha si pas asaj që ishte saktësuar në kushtetutën e Macedonisë së Veriut. Të gjitha krahasimet qalojnë. Qalon edhe ky mes shtetit shqiptar dhe asaj që ndodh në Macedoninë e Veriut, pasi as të ngjashmet nuk janë të njëjta, dhe as të ndryshmet nuk janë thellësisht të tilla. Ky hall i përsëritur çdo javë para dyerve të një bashkie, i shfaqur në një protestë të forcës së tyre politike, tashmë i riardhur përsëri në këto dyer, është ripërsëritja e asaj që ka ndodhur dhe atyre që do të ndodhi në të ardhmen. Flakët e vogla të protestës para bashkisë nuk ndezin dot zjarrin e opozitës, edhe kur ajo është në të drejtën e saj. Përkundrazi e shuajnë si që dhe po ndodh. Më shumë se gjithçka tjetër, duket se opozita po përgatit alibin e një humbje e të ardhshme. Kur kjo të ndodh, atëherë alibia do të jetë shumë e thjeshtë. Nuk kishte qeveri teknike, ndaj nuk u bën zgjedhjet e lira, ndaj votat u vodhën, ndaj sistemi u prish, ndaj e Majta do të qeverisë me bandat. Gjithçka është më e thjeshtë. Peshqit e vejgjël, rioshët e riardhur me brek në përkëmb në selinë opozitës, do të jenë lupsit e peshku të madhë. Të plot mund të lexoni te Gazeta Dita.